Së fundi do ndalemi të aktivitete sportive, zhvillohen sot finalet e botërore të arteve marciale përzira që për herë të parë mbahen në Shqipëri. Duelet të cilat janë transmetuar live në MCN24 kanë nisur në orën 15 në Parkun Olimpik në Tiranë. Për të mësuar më shumë, do të lidhemi drejt për drejt me kolegun Andon Kello. Andon, përshëndetje. Atëherë si u ndan çmimet dhe çfarë solli për vendin tonë ky kompeticion? Po përshëndetje, atëre vetëm pak minuta më parë kam përfunduar ceremonia e ndarjes së çmimeve, pra finalet e para të botërorit të MMA të mbajtur për herë të parë në Shqipëri dhe në fakt bien sy se shtetet me më shumë medalje ari janë ato në fakt që e kanë traditë MMA-n tashmë prej vitesh, siç janë Tadzhikistani, Ukraina, Belgjika, Gjermania apo Franca. Sigurisht bëj fjalë ditën e sotshme për finalet e botërorit të MMA për moshat nga 19 deri në 23 vjeç, ndërkohë ditën e nesërme do të jenë ato mbi 23 vjeç, të cilat do të vendosin edhe le ta themi kapakun këtij botërori, i cili dol jashtë parashikimeve, pasi ishte parashikuar për 5 ditë, do të mbahet për 6 ditë. Sigurisht mes ndarjes së çmimeve nuk mund mungonte edhe një çmim në fakt për presidentin e televizionit MCN Endri Meksi, i cili ishte i pranishëm në këtë ceremoni si përfaqësues i televizionit të vetëm i cili ekskluzivisht dhe live transmetoi për 5 ditë, edhe ditën e nesërme për ditën e 6 botërorin e MMA, një çmim i veçantë në fakt për zotin Endri Meksi, po ashtu ai mori pjesë edhe në ceremoni për t'i dhënë çmimin një mundësi kampion nga Kazakistani për peshat e rënda në botërorin për meshkujt të MMA këtu në Tiranë, i cili u mbajt për herë të parë në Shqipëri, një eveniment kaq i rëndësishëm botëror me pjesëmarrjen e 50 shteteve dhe mbi 500 sportistëve. Andon, të falenderoj për gjitha detajet.